mund të jetë personi vetëm që përfiton nga kjo deponi ilegale. Ajo krijuar ishte si dhe kur kush nuk po i heq mbeturinat, në të cilat po strehohen edhe qend, pasi këtu hudhen edhe mbetjet nga kafshët e thirrura. Hapsira mbrapa meje po ngjani deponia të Vurllogut, por se nuk është e tillë. Kjo këtu po shfrytëzohet për sjellje të mbetjeve inerte në mënyrë ilegale nga qytetarë të ndryshëm, ndërsa vlen të theksohet se shndruare edhe në streh të qenve enda cak. Ata që jetojnë afër kësaj zone në kodrën e trimave, në kryeqytet, janë në hall. Po të ndihipin ma ka honër që janë para 6 muaj dite në 7-8 vena. Në gjëgja i e kom qitë komunën. Po asë dherë kërkosh mi marë të arsësh në këtë të tërsem, s'kam qatë të mbëtër. Kjo që një muaj e te për dë, i ka që pe gjuën që shtë përvinë 5 qytetit, i mbushin kamionat, i sprazin këtu. Këna thonë dysa erë, për sarë kërkosh me këshu. Kje shpija këto është prënari, i soj shpijës që të, disë herë i ka thonë mani, mani për ta për dojnë, nësit për dojnë, për këthejnë me këgjit e këna e lamë të rësha po që më herurët, në zëtë e dinë. Rasti i kësaj deponi është raportuar në komun nga ku tha se zgjidhja për të do të bëhet në pranverë. Në rrugën Batalioni Atlantiku, Agemosa edhe në fund të rrugës Gjavit Berisha, qytetarë të pandërgjetshëm kanë hedhë mbeturina duke krijuar deponi për gjatë këtyre rrugëve. Komuna e Prishtinës do të vazhdojnë me largimin e tyre dhe do të trajtohen njëjtë sikur deponia ilegale në dalet të autostradës. Puna do të filloj qysh në pranverë, pasi që vetëse kemi të nënshkruar kontratë me operatorin ekonomik. Derisa të intervenoj komuna, banorët me gjas do të tentojnë ta bëjnë të tyren, duke djegur çfarë mund të ndizet në këtë deponi. Si që kam bërë edhe më herët, por edhe duke vendosur ndo një rëthoj e shenjë për të mos hedhur më mbeturina këtu, të cilat nuk është janë respektuar fort deri tashti.